Jo, për shëndetje Shqipe, mirë se erdo të një video e rej për gaming. Shqipe, jëm sot shumë i gëzum, shumë për ste për mi se Shqipe e kumble një loj të re. Qa po du Shqipe më thonë është, se shkaku që ju jeni duke i pëlqy lojrat që po jenë goti si gas stations, dhe me thonë që po ka me simulime, dhe me thonë simulator. Kun vendos Shqipe e kun ble një loj që on shumë e mirë, po nuk pja u të regaj një qëfarë on, se kini me pëlqy shumë. Mi po Shqipe po kam qef me bo një anoncim, sepse Shqipe geste që simulator u ka kry mua jo loj, s'kina qa me bo aty, e kina kry krejt atë loj Shqipe. E di se e kini pëlqy shumë, mirë po i kun bo 5-6 video që jenë tamën, se s'ko mua aty qa me bo, kun rri levelin max, levelin maksimum, nuk ko aty mo qa me bo. Mirë po Shqipe, kena me vazhdu me një lojt që onë shumë maj mirë sa aja që goti është e njejt, mirë po mirë se ardhë Shqipe të Farming Simulator 19 Premium Edition. E kumbli Shqipe Premium, dhe me thonë është maj mirë se standard, që onë maj shtrejnë. Ki ma shumë gjona këtu, e kumbli vetëm për shkak se ju kini qef dhe shka ma ekstra më konë lojt. I kumbli do moda, mods, dhe peksa, dhe skillset, dhe sajnë tjerë, dhe me thonë që vinë ekstra me Premium Edition. On Shqipe kjo loja me bujtësi, me ferm, me bujk, që kena Shqipe me kore, me mjelle, me prashite, dhe me thonë, shumë sene kena me bunë në për orë. Ju dikush në shpite ju e, dhe me thonë, Kosu Shqiprin, Macedoni, ku do qeni të mëshur, keni naj orë, keni hektar tokë, ose diku edhe shkani i një moni babës ose baba juj, ka punu me kësi gjona ose on të punu ende. Atër Shqipe që kjo video jo është për ju. Mirë po Shqipe, pare si me njësë që soj video, se kjo është Shqipe me karirë. Jene të po, me karirë. Si tja njësi është me karirë, është pak ma e gjotë se gas station simulator. Së këtu Shqipe është shumë ma interesant. Kena me mjel, kena me pru këtu kofsh, kuaj, lop, qen, qas kena me pru. Mirë po Shqipe, pare si me njësë kësoj loj, se është shumë interesant Shqipe, dhe që e kum ble për ju. Po kom qef, qëtë video mi bo ma shumë se 10.000 lojka. Se e kum po se e një të botash ma shumë lojka, ma shumë se 5.000 biboni. Mirë po Shqipe, qëtë video në përkom qef ma shumë se 10.000 lojka. 1.000.000, ma shumë se 10.000, por me orë dhe pjesa e 2 Shqipe. Pa hum burku Shqipe shkojna mja njës karierës 3. Ok, këtu për me bon, safe. Për mja njës, ta ok, qëtu Shqipe i në të po është pak, du të me menu mirë. E por a Shqipe është, unë jem një bujk i ri. Po shemol, tokën e kam, traktorin e kam, kiqa du të me ponsh me punu këtu. Mirë po e dyta Shqipe është se s'kam tokë, kam pare, po nuk kam tokë. Të me thonë pare t'i kam dërë, mirë po s'kam tokë, edhe du të mjanis qashtu. Mirë po e treta Shqipe është që s'kam kur gjojq, as pare, as tokë, as kur gjojq. Të me thonë jem një rrugve që du të kupe diku i marrë këta paret edhe për me ble tokë. Mirë po Shqipe unë në pjanisi New Farmer që është një bujkeria, di se qështu është edhe loja, mirë po këta tjera që i bëjan ma të zorshme, vetëm ata profat, apo edhe unë e mujë mi lutë edhe këta, amo merë shumë ko, ade, desa t'ja njësë e pifëllin, mirë po Shqipe po shkojna qëtu që e këm tukën, veç du t'me punu të tukën. Këtu Shqipe është mapa, i kena tre mapa me sa zgabajt, dhe me thënë Ravenport është shkje mapa, Fieldsburn, onë shkje tukën tjetër, edhe Shqipe e treta është Erlengrath, kuku fërë natyrë, o zët, onë shka Norvegjia, nuk e divesh. Shumë natyre bukë Shqipe, mirë po përshkojnë anë atë e para, si gjithmonë, ta një këshurim edhe tirat. Oke, po duka me neqë njerin. Oke, ta ma Shqipe që të parin, s'ko ka i kesh këtë djoli. Se të rënë këtë këmishën pja marë bujku Shqipe, ma shumë e ko në gjyrë gjelbër, se mirat me bujtësi, me gjethë, me borë, kështu që pjallon që të gjelbër tënë. Që tonë, edhe frizurën, pjallon që të kuqën. Edhe jakën, mush mja vinë një jakën. Amo i s'pja i kese në zetë të Shqipe bëhon. Edhe synza, synza s'pja venë se s'na vinë, okej. Emri, qysh me po Shqipe emri përbëjnë? Qyshto Shqipe? Jo, vaj, gore, se mjetë emri mësa i na. Përbëjnë, se s'muj me ndru nështë amo. A boza, edhe mbi emri jemë, s'po di që amë. Okej, që tu Shqipe jeni to e po mods edhe DLC. Që ta mods sa Shqipe është që i kumbli ekstra që ka nërd me edicionin premium. Për shemë që ta ka nërën ekstra, këta du është mi ble ekstra, kështë që une i ku morë me qëtë lojën që e ku ble ma shtrenë, kështë që me qëta pjanismi. Ajde, bismillah, Shqipe, mirë se erdhe të një lojë e rejë, këtu Shqipe është krejt fresh e rejë kja loja, dhe me thonë nuk di kur gjonë, veç e di që
me qa kohë të bëjnë këto, mirë për nuk e di mas pari qysh kena me punu, qysh kena me bo pare. Welcome to the farming simulator, would you like to start a short guided tour, this will help. Ok, me na kalzu pak qysh me asi, ok, kish bo mirë. Ok, na mujna edhe vetë qipe me lujt, ama është pak zërt, se këtu ko shumë të bëjmë me ferm, dhe me thënë me bujtësi, me kur, me anik një, ama është qipe ma mirë, është me na tërgu këta qysh me lujt, ok? Ok, me vasët dhe me ecë me nëndë me qitë mopën. Ok, me nëndë me qitë mopën, ku jenë? Ok, na i na qëti poshtë. Këshyrën e shqipe që farë grafik, posha zotën, a i një toj po e shqipe, këshyrën e. Farë grafik, o zotë, shumë jem shqipe i gzu, se e na duke, ja kina nisë qësoj luës bashkë me juve shqipe të mi. E një toj po shqipe, veç borë gjethë, borë gjethë, përshak se kjo luja shqipe është veç me fermë, je toj po. Edhe çfarë grafike është, çfarë natyrë, çfarë atmosferë. Shipen nëse nuk bën çit video më shumë se 10000 lojka, që kjo video është e fundit e qësoj lojës. Un piu tham, nëse zbon çu atje ujvara, kështu. Ah, pa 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 pa. Ah, çfarë lezeti, shipë çu atje gjatë jetu. Po na dërgën shipë këy neve çamë bojnë, toj po është 8 i mëngjesit. Vesh pak, a mujna me bon kohën me shku pak më shpejt. Pe bojna shipet kohën me shku më shpejt, për shembull 15 herë më shpejt. Se përshka kështë i pa din rri, zhdo her rri dritë, me bo ma shpet kua me ecë, bot ma shpet natë, ma shpet dita, po kuptani? Mas me lujt vesh ditën, se bo është bajat vesh ditën, okej. Okay. Do të me orë shë, tash të qike maqina, edhe this one of the fields you own, okej. Okay. Qike shqipe ku ka një maqin, që kore i grunin besoj. Edhe qike on shqipe është tuka jeme, se nuk është kretë tuka jeme këtu, se ka plët tuka, jeni to e po. Kjo është nashta që ati është tuka e na e kuj, ku bedi unë kuj. Mirë po që ta maqina që përnë të mija që une i kumë bli. New Holland. Dhe me thonë që kjo është gruni. E përdu ka me kur. Edhe që ati ku ka një traktor i kushe, që ati nalt një traktor i kushe. E to i po shqipe që tu ka grun, që ati nalt. Se di që ka ka, nashta allatje ka që asi grun. Nuk i di, okej, okay, du të me ripë shqipe të që ke maqina me na tregu që është me kur tash. Opa. Okej, okay, atas të harvet is hera. Okej, okay, kryt e kursit, kjo maqina është e kurs, do me thonë duhet me bo unfold, me bo attach. A peshe që shë kopi këtë senën? Okej. Okay. Ta shqipe mujna me hop edhe me qelë këto. Na duhet me qelë, për me i gru një mrena. Edhe shqipe duhet me ullat senën, jene të e po. Edhe është në regull shqipe, tash mujna me kur grunin, a jene të e po. Okej, okay, tash po mujk na me ecë. Po mujk ka me qitë kamerën edhe pi mrena. Opa, okej, okay. Besej më sot ma mirë njerë jash me lojt. Okej. Okay. Ooo, zët, qëpaj le ziti, këshu shqipi qenë të kur grunin. A i një tuaj po. A, pa, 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 jo i shqipa dhe mija. Oh, shit. Okej, okay, guided to, so far so good. Usually, however, you have a lot to do, so it makes sense to hire helpers on your farm. Po thot, shumë. Vesh pak, mare se shumë, vesh të më pak shqipe. Vesh pak, vesh t'ja noli pak zone, se shumë zonë po bën ky makina. Kështu që ta shumë pak ma mirë. Okej, okay. Që shkesht t'u i thonë shqipe, a i tha, po mujkëm edhe me shti punëtor këtu. Se s'muj këtë une me kry që tonë, ati se ka shumë. Kështu që për shti një punëtor, ta shë shti tërkush t'u i grajt, a i të po shqipe. A për shini shqipe, ta shmuj me dalu në piktu. A i në toj po. Muj me dollu në piksoj maqinës e qaj punëtori jem shqipe. E kur kitë këtë grunin këtu. O, zë, qëfar lezeti. Ta është dhe me thonu në jem shef, ha? Mo, a mo, pipaguj këm unë e punëtori. Ti në toj po shqipe, atë e nalë ti këm 100.000 euro cash në dorë. Apo në bongë. Edhe, du të mja dhonë punëtori vesh dhe gjysore ka. Që shpëshjet ka 78 euro, ha? Që që e shkuën, okej. Okay. Që në toj po shqipe është e kur ky. Që tu e pas ka qitë kitë këta gjethet e. Vesh keqe paska qitë bre, vetëm pak. OOP! Ah, po e cëri këfers. Tani për mjanis pi qitu. Edhe mjanis. Me kur. Ajta shët që shpe kur, se ba shipe për më pëlqen që gjullu ja shume për këm qep. O, zët! Këshyrë në i shipe, ason loj e furt, pa shas zotin. Këshyrë në i shipe qfar loj. Okej. Okay. Shipe kjo tash në të kur këtë gruni na shkojnë atë qaj veni tjetër ku për na thët loja, për na mësën njerë qysh me lujt. Okej, okay, tash kena të bëjmë me këtë traktorin tjetër. Të një traktor tjetër. Fields that have been harvested need to be cultivated. Pasi që është kor për thët tuka, apo grunja, apo qëfar do loj të perimeve, dhe me thonë duhet tani me kultivue. Dhe me thonë që ke e kultivan, që ke qëto, që ke maqina.
Edhe ose çikja, çikja besa çikja, mos di, s'di cila. Okej, okay, duhet më hyp shipet tash na te traktorit. M'jan gjit atë senën që ashtu për mas. Edhe tash duhet me ec pak për para. Edhe me kop edhe këtë senën tjetër. Dhe me thonë dyat për duka mi kop. Now lower the cultivator and drive over the field to cultivate its soil. Okej, okay, tash po thot duhet shipe me orë dhe që tu. Edhe me ull këtë. A, kje ku ka pesha. Që kje ku ka pesha për mas me livrit. Kështu që nuk e di mërë une se ku mullë ato. Okej, okay, dhe me thonë shipe pitha ma mirë që ati punëtorit me bon që ton, okej? Okay? Se unë e shipe kam punë tjetër, vesh, po më kalzën e qysh me lujtë, okej. Okay. Tja jep shipe punëtorit tjetër. Që tash tjetër ku shipe on shti grojtë, që mërë qysh me ullë këj për... A që shtu po duka, a? Prito, me dhe unë që tu më du me ty, prito bro. O bro, pritëm që tu naltë. Dhe me thonë që shtu shipe po duka. Okej, okay, po s'di ta burë që shme ullu ne. Okej, okay. A është e punua i tjetëri? Po, edhe kjo koka të e punu. Kogja, kogja e paska kry, kogja. Edhe kjo knena është e punu, shipe. Është një loj shumë e mirë. Edhe kjo ta shpja një spi knena. Duhet mu kultivu shipe për me rinovu këto, dhe me thonë për me bon të rej këtë tokën, për me mujt me miel, adi se duhet... Une s'jam bujk shipe, asë nuk më punu kur më bujtësi, mirë po... E di se kom po. Ok, tash du të marrë shipet e kjo traktori tjetër. E kjo traktori nuk i di për çka është. Ta shqyrë tash nga të regën. Fields that have been cultivated are ready to be sown. Mazi është kor, është kultivu, tash shipet duhet me mjell. Dhe me thonë që kjo traktori ku ka për me mjell. Aha! Dhe me thonë me që ton po mjell ka, ha? A bën me dit qysh e mjell o borë kjo këto. Po kam qef me dit qëfar ma qino kjo që e mjell o shipet. Qysh i qetë kje farat apo... Nese, typim shipe traktorit. Edhe ta ngjesëm atë senën që to përmas. Edhe select seed. Vesh pak. Edhe që aton du të me kop. Që atë senën push që e kam. Që aton, po qësh me kop. Aha, okej, okay. The sewing machine you just attach is already filled with seeds. Once you run out, you will be have to fill with the seed bank. You start with two bags that you farm once they... Okej, okay, shipe shumë sen, oj, shipe deri sa t'ja mësoj, se shumë për nga të regën qysh me asit. Do me thonë, du shipe forat me zgjellë qka po duhe. A po duhe... O, oh, qyre sa senët kukën oj shipe... Që kjo është grass, wheat, barley, wheat, canola, soy beans, oil set radish. Kje shipe jenë këto grune që të atyret nuk i di shipe që farem na jenë. Ju që pënënin bujtësia në këne i dini, unë e shipe s'ku mjell edhe nuk i di. Dhe me thonë me zgjed një onën për tyne. Mirë për shipe që është fillimi, po mjell i përsëri grune. Grur, që to. Kështu që shipe po vina që tu, pe ulim këto, edhe... Okej, okay, dhe me thonë edhe që tu shipe pështi një punëtor ma mirë, e kjo punëtor i di qa me bo. Okej, okay, dhe me thonë që tu shipe tash po muj me morë një traktar tjetër me njerë, jeni to i po shipe. Muj me zgjellë cili po du, adin për mës me shku dheri atjen në kom, adin me ecë me kom, po muj vesh mjashtyt me tap edhe më qetë, adin me njerë. Okej, okay, shumë super, a? Tash po më thotë shipe që kjo është mush full që kjo, dhe me thonë jeni to i po aty me cerot, me mbulume, me grumë, full. Po duka shipe me shku të traktori, edhe mja qi qitë pipin. Jene to e po që të senën. E pi që tu me shkarku dhe me thonë te traktori. Hajde ishalla pe kap mirë. Vesh ishalla që tu. O, okej, okay. O, ma qështu se e derë dha ketë në tuk. Okej, okay. Këshyrën e shipe grungë. Këshyrën e pasha zotë. Këshyrën e. O, zëtë, këshyrën e, këshyrën e. Këshyrën e. O, zëtë, qëfar le zëtë. Këshyrën e shipe të mija. Që kjo është punë. Që kjo është punë me njerës, shipe! Okej, okay. Qështu të me thonë shipe ko ka punë, a? Edhe, që? Okej, okay, s'ko mu. Që ka që pat. Ta shtin këtë pipin mrena. E talon këtë... Që të maqinën talon që tu. Që që dollëm. Typim këti traktorit. Edhe ta ngjesim këtë përkolicën, çashtu.
Drive next to the harvesters on its left hand side until the trailer is alongside. Okay, dhe me thonë shqipe më tha me shkue të të kje machina e harvestit. Nuk e di për shka. Se di për shka më tha o borë me shku qëtu. On e prit ta qes pak ma ni. Okay, great. Weight is being dumped into your trailer. Wait until it's done and then drive your tractor with the trailer to the spot indicated on the map and touch the question mark there. Okay. Besa shipi son shket në rregull, ta shipi duhet me shkue ku po më thot që atje me të verd. Vesh pak ta kshyri mapën. Të më thon, oh, sa larg ku ka. Që atje duhet me çu këtë traktorina. Ti sa larg është shipi ku ka. Krejt që anejna shqipe për duka me shku. A, o Fiat kuka, traktori. Që atje shqipe për duka me shku. Okej, okay, këtë shqipe që kjo është e musht. Edhe për duhet që atje shqipe me qu. Kuka pak larga, mos kam qa me bom. Peshtu video në dhejsa të më rrinj. Mare shqipe, muj me thonë së është një loj shumë e mirë diqysh për me të mësu edhe ty me dhonë ideja o burë për bujtësi. Jene to e po e shqipe, on është krejt që shtu qysh duhet më konë o burë. Vetëm që qito machinat kushtojnë shtrejnë. Po shumë që se të një me bloj shqipe kushtën 100.000, 150.000, një. Ama shumë, nuk e di. Amo, si dhe qëftë. A pet, mund shme do në seramet. A di. Edhe tani me punu shumë me bujqësi. Se edhe bujqësia së është e letë, a di. Dikush të atjo është pune flishtë se kokë të të bëj me të lifar gjona. Kofsh. Flishtë e kofshës. Anik ne, dhe. Ade që se zene, mirë po në fund ku ta shërë se sa shkën parja me kësi kuku. Kju që fa shtëpia të bukraj. A më shumë lërë koka kumbre. Oke, okay, që tu shqipe koka ku për duka me lonë këton. Dhe me thonë që ke koka si një farë rrugë e prisht. Që shenë toj po, shtu koka të pënu dikush, ba u shtela që unë. Valla koka në të pënu. A më s'ka mune që tu me i mërë, jo mërë s'ka mune këtu me i. Jo, jo, unë kam anena, ma të tje. Unë e posë kam qëto nalë diku shqipe me i, që a qëto. E adhe këta tani më paguin e shqipe, nuk e di sa paguin për kolicë. Ose zdi sa kila i kama, nuk e di. Tak shuri tash. This unloading station is one of the places on the map where you can sell your harvest. You can check it on the current prices of all products by opening the menu and going to the prices screen. Okay. Move the tractor so the trailer is located right over the pit. As soon as the online sub appears to the bottom of the screen, you can unload the wet and sell it. Okay, që tu shqipe ku kanë qmimët. Që pëm kalzoj kanë mu sa është qmimi. E këshurimi masa nejna. Po njerë shqipe duhet na melon këtë misrin. Misrin, grunin. Të një vend që tu. Po se di ku mërbur. Aha, që tu. Që tu ku ka veni. Po është zote që qëtu është veni. Qëtu shqipe pëtu ka melona. Oooo. Bom, pse qëtu? O, zë, qëtu grunin poshtë pëtu ka me gjujt. Ata poshtë e poskan. Ta një pi, okej, 2973 euro. Wow, 2973 euro shqipe dhe mija. Nicely done, selling your crops is the main way to earn money. Let's drive over to the shop where the final question mark is located. The flashing green ring indicates it in your map once again. Okay, shipe një loja është të më kalzu që shme lujt. Edhe është mirë shipe me më tregu loja që shme lujt se nuk jem të ditu në njërë se është fillimi. Tani, janë si me mësu ma shumë. Oh, që shem të ecë, mërë o burë, shem të ditë migroj tra... Ecë për pora njerë. Shem të ditë shipe me dolpi që tu tash, kum jetë. Oke, okay, që njëna dhe me thonë kuka, shqipe. Që njëna kuka, qaj veni, marketi. Market, dhe me thonë që ati po mu i ka me bledi shka. Qka me bledi nuk e di vesh bese, mës kena me bledi si far fara. Fara, për me mjell. Qa ja, dhe vesh mundet mu konë. Kështu që, shumë shqipa të më pëlqy që kjo loj, pa shas zote. O është një loj shumë e mirë, që kisha thonë që se nuk bon ma shumë se, 5, ma shumë se 10.000 lojka. Nuk kena me e lujtë mo, okej, okay, që njëna përduka me i, po kumi në rrugën gabim o burë, shola s'ko naj policë këtu, kumi gabim, po si do qëfë s'ko lidhje, se unë jam punëtora, bo, më kërkush nuk ma prish. Këta është du të më këthu që njëna, edhe me i të marketi, me këshur qa po mujna me ble këtu.
Hajde, hajde. Shumë loje fort, ha. So this is where you can sell your vehicles and tools or buy new equipment. You can either visit the shop in person by activating the shopping symbol in front of it, trigger it anywhere by pressing the button shown below. Okay, çtu shipe. And that's the end of the store. Let's look out for more. Okay. Çtu shipe ku ka vendi që unë muj mishit traktorat, kamionat, këta që i kam ose mi ble tjera. Mirë, po unë nuk kam ndërmend me shit dobur traktorin se okej. Okay. Wow, këshyre çfarë traktora shipe? Farma, okej, edhe makinë po mua ke me ble. Makinë, lot. Telehandlers, movers, wow, gjithë ta makina. Sa është një telat e 4000, 100000, 105. Pa, shipe, ku të bëjna edhe pak pare, kena mi ble që tu. Edhe kena me ble shumë sene. Unë e shipet e mija, vesh ju përshëndes shumë, edhe ju përgzaj. Që qëtë lujnë shipe kena me këshur sa ma shumë me lujt, me bon, sa ma shumë pare të që kja me rrit këtë fermën teme, me ble, kamiona, traktora, kjera, makina shumë. Mirë po shipe i du ma shumë se 10.000 like atë qëtë video. Qëse nuk bon, nuk e bon, është video ja fundit. Dhe me thonë, bëni sa ma shumë like atë shipe të mija në qëtë video. Bëni like, comment, që është ma modhe me bo subscribe. Dhe video në rrëshqip, unë ju përshëndes të gjithve. Do shihemi shumë shpejt, Allah ju rujt, ju dash pasuri, fat lumë të rrëshqendet. Gjithë mundit e nuj, mirë po afshim, edhe do shihemi shumë shpejt në video të rrëshqipin. Bye bye.